kam takuar ambasadorin fuqiplot të shtetit të Kosovës, jo veçat Martin Berishën apo ambasadorin që është sinonimi i korrupsionit në diplomaci, e është adresa së cilit zyrtar shtetëror të Kosovës që shkon në një shtet, adresa është ambasada dhe ambasadori, pra tani po mundohen me orientu situatën të një fotografi. Unë mendoj se kjo tema është e zauruar tashme, e kam dhënë sqarimin tim edhe me djalë dhe publik, edhe unë kam takuar ambasadorin e Republikës së Kosovës në Kroaci, në një shtet alat. Dhe unë nuk jam strus të i fshehem dhe primeve të mija, sepse jam zotuar që do të thamë gjithë mund vërtetën, jo vetëm para skenës politike, por me theks para atyre që i kanë besu i se mbërishës të i parë profesion. Pra, kam takuar ambasadorin fuqiplot shtetit Kosovës, jo veçat Martin Berishën apo ambasadorin që është sinonimi i korrupcionit në diplomaci, për çka? Nuk kanë ndryshuar asë një qëndrim, asë imi personal në raport me këtë aferë dhe asë i partisë demokratike. A folet për këtë aferë? A folet për këtë aferë me Berishën? Aja përmendet? Absolutisht, ja. Se s'kem pas ku, sepse tema ka qenë shumë rëndësishme dënimi i krimeve të komunizmit dhe mekanizmat për dënimin e këtyre krimeve, identifikimin, zbulimin, pa hakmarrje politike, pa në i kështu, pa ambicje, por dënimin e tyre për të shëruar shoqërinë nga kjo dom, kjo njoll, dhe për të bërë sa ma transparente me mos me pengu zhvillimin e demokracisë. Dhe ajo ka qenë ligji i ilustracionit. Dhe kjo ka qenë tema edhe gjatë pjesëmarrjes së simpozium, edhe në vizitën që kishte ai pritën në ambasadën slovene, por edhe në zyret e ambasadës. Pra, nuk ka pas të bëj me atë temë, sepse une nuk kisha shkuar për atë temë atje. Nuk më intereson të mo, nuk kisha interesuar me bisedu për atë temë, sepse ajo është në proces. Në Komision Hetimor të Parlamentar, është në Prokurori Speciale, është në dy shteta ku ka atje. U duke interesan të Berisha për faktin se PDK-ja ka qenë ajo që ka ngritur. Po, jemi edhe mbetimi, edhe mbetimi, pra. PDK-ja mbetet, pra, ajo që ka pas njëtin qëndrim dhe ka furnizu komplet këtë pretendim me të gjitha faktet e mundshme për ato që arë pretendojmë ndaj korupcionit në diplomaci të kësaj qeverie. Kurse këtë takim ka qenë me ambasadorin për një temë që nështë krejtësisht jashtësoj. Pse ka reagim për të në thujë, që ka po thujë gjithë për reagim? E ta shkëtu për ta të mune. Sepse këtë ligjë vëtë ilustracionit, ka me një shpurë dhe gjitha ta që në qëfar dë forme ka një lidhe qofte dhe genetike trashëgimore me krimet e komunizmit. E që fatmirësisht, edhe pse kishte disa kritere kufizuse, edhe të Komisionit Venecia, edhe të Bashkimit Evropian, me gjitha te Kosova ka hapsirë, sepse tani pretenduat individualisht se cili me bo pa di, ma kanë vra babë nëse gjyshin. Dhe kjo është një diska shumë e rëndë, shumë e zërshme me shtypë për para. Edhe pse Kroacia ka bo, Slovenia ka bo këtë veprim, ndaj Serbis, dhe kure ka bo Serbia, dhe më thonë individualisht kanë qumë pa di, ka qenë dikun një milion e diska dëmë i pagu e Serbia. Ajo duke refuzur në emën të saj arrogancës, sot e kam bi një milion që të rohet me shtu. Ka hapsirë dhe kështu. Mirë, po unë kam në bazë saj, kam nëzirë që ne fitujmë, sepse si pas këtyre parimeve që kanë vendosë, vetëm kur ka pas vrasje masive kolektive, aty mund të implementuat edhe kjo e drejtë nga ligjë ilustracionit. E unë kam nëzirë atë ditë në ekspozen time, disa rastet Kosovës, që ne në arsytujnë veprimin juridik në këtë drejtim, që është Tivari, që implikon Serbin, Jugoslavin, Kosovën, Shqiprin, Malin e Zi, që është masakra e Drenicë, po ashtu në 25-ën, futja, pas levizis për strep, futja e Bokeshka Brigada, e të përpulloj, Brigada 21 dhe 22 në Drenicë, dhe masakra në Drenicë, që jënë turqizimi dhe ndjekja për Turqi, është ekstradim kolektiv, që është Qubrilovicit, që është aksion i armëve, 700.000 Kosovarë kanë kalu në për trajtim në Ozna, që jënë studentet dhe protesta të të njëshës, dhe me qenë se regjimi Miloševićit është trashëgimtar e asajt komunizmit, edhe këta mund përfshirë në krimet e komunizmit. Thoni se për këta arsye ndonë reagimet. Dhe këtu është krejt dhimbja e disa edhe personalitetet, por edhe analizve të caktuar në për këto rjetët sociali, se tash, po kanë mundësi, ligjë ja ka leju pa përgjësin për fjallën publike, dhe po kanë mundësi me dalë me folë që ka dojnë, dhe i ka kapë dhe gjithë kjo frikë, dhe jenë me mision që sa ma shumë të sulmojnë këto në një diçkat vogët që është një takim me ambasadorin e shtetit, e është adresa së cilit zyrtar shtetëror të Kosovës që shkon në një shtet, adresa është ambasada dhe ambasadori, pra tani po mundohen me orientu situatën të një fotografi, a për me shmonë nga ligjë ilustracionit që i ka fut friken edhe datën gjithë atyre që në një formës e tjetë të lidhën këtë temë.